Atë që ti e ke andrruen që të bëhesh pasanik në jetën tane ke shansa sonte me arrit. Ti që ki met beqar kurkun që s'po del kismeti, ki shansa sonte ti kismetin tan me gjetë. Ti që e ke andrru një ditë shëndetit ta shijojsh ki sonte, mundësi. Ti që takati t'ka lshu, sonte ke mundësi. Çdo sen që të mungon, çdo sen që ankon, çdo sen që ke nevojë, sonte ke mundësi. Në dorën tane, Allahu ta ka lon fletën e bardhë, shkruj në ta çka dush. Për ata para se me bo iftari, merre një letër shkruaj çka ki me i lyp sonte Zotit tan. Se Allahu Azza wa Jall idhnohet nga robët e vet nëse ato nuk kërkojnë. Allahu gëzohet nëse njeriu e ka listën ma të madhe që i kërkon Zotit vet. Për shkak se Allahu krenohet pranë melekëve dhe thotë, a pe sheh ky robi jem është i vetmi i cili pe din se s'ka Zot që ka mundësi me ja plotësu dëshirët pos meje. Për ata dëshmoni se unë do t'ja jep Çdo send që e kërkon dhe do ta mbroj dhe do ta strehoj prej çdo sendi që ka dro ai dhe tutën. Lypi para Zotit.